Kiara dhe Luizi prindër për herë të parë. A e rojnë dhe unë liqo qiftin? Pasi qifti Luiz dhe Kiara kanë dhënë lajmin e mrekullueshëm për vajzën e tyre që erdhi në jetë ditën e sotme, urimet e përzemërta nuk ka munguar për ta. Një prej komenteve që ka rënë në sy ka qenë dhe i moderatorit të Big Brother VIP Albania 3 Ledion Liço. Në postimin e tij, ai ka shkruar: "Shumë urime, jetë të gjatë dhe të lumtur." Rikujtojmë që pak momente më herët çifti mori një urim dhe nga Arbana Osmani.